Në këtë sallë kemi mbajtur gjatë këtyre javëve shumë bashkëbisedime për situatën e Covidit dhe situatën ekonomike. Dhe në përgjithësi kam qenë unë që kam mbajtur qëndrimet, kam shpallur planet, propozimet dhe kam marrë pyetjet. Sot mendova ta nisim pak më ndryshe. Shumica prej jush, mendoj për jashtim që ose për arsye personale ose për arsye të tjera e ka të pamundur të jeti pranishëm, keni muaj që mbuloni situatën e Covidit dhe mbuloni nga spitalet. Si që dini, as unë dhe as përfaqësues të opozitës nuk kanë akses në atë çfarë po ndodh brenda spitaleve. Ju jeni atje 24 orë në ditë duke mbuluar, duke raportuar dhe jeni në shumicën ndërmuese të rasteve edhe burimi vetëm informacionit për atë që ndodh gjatë ditës. Po flas për shumicën ndërmuese këtu, po edhe për ju që keni ardhur në emër të kolegëve në stacionet tuaja televizive që i mbulojnë nga terreni, dhe po i drejtohem Erionit në veçanti, po edhe kolegët që ke rreth e qark i kam parë në mënyrë të vazhdueshme në terren duke raportuar. Gjendja është përtej tragjike. Ajo që dua të di nga ju është rreth parë sa mundësi reale keni për të kuptuar dhe raportuar nga terreni tamam atë çfarë po ndodh. Erion, sa kohë të bëjë në terren aty në stacionin e raportimit? Çime data të marrë, si të themi disa. Kemi ndonjë mikrofon apo s'kemi mikrofon? Ah, më falë, okej, pas. Atëherë, si edhe shumë kolegë të tjerë, kemi qenë nga data 9 mars, do shta dhe disa ditë më parë, se sa të vinte ose të shpallej gjendja në Shqipëri. Dytë smurë të parë kanë qenë datës 9 mars, që që nga data 9 mars, ne kemi qenë ende pa u vendos karantina. Ma di pa dhe incident me policinë aso kohë, sepse policia e vendosi karantinën me 6-7 orë me vones pasi ishte raportuar në vetë qeveria rreth dy raste të parë me Covid. Kështu që gati 8 muaj kusur që ditë për ditë. Situata ka ardhur duke u agravuar. Situata e informacionit ka ardhur duke u censuruar. E them këtë sepse fillimisht qeveria jepte një komunikim të drejtë për drejtë me gazetarët në emër të Covidit. Ky komunikim u ndërpre diku një 10 ditë para, sepse pati edhe të infektuar mes komitetit teknik dhe më pas kaloi me informacion përmes një komunikimi me video, por që edhe ai ishte pa prezencë në gazetarëve, ne duhet bënim pyetje gati 10 apo 15 orë më përpara. Pastaj u bë një orë më përpara, pastaj u hoq fare e drejta e bërit pyetje. Pastaj u hoq fare dhe komunikimi viziv me përmes videos që përçonin tek mediat, e aktualisht ne nuk kemi asnjë burim. Kemi vetëm një komunikat me disa rreshta, e cila jepet në mënyrë shumë të përgjithshme, që lë shumë për dëshiruar me vende fqinje si Kosova, Maqedonia, që i kanë të mirë përcaktuar dhe detajuar se çfarë ndodh në spitalet Covid dhe përreth. Dhe gjithçka ne jemi përpjekur me shumë mundim të gjejmë me burimet tona, mjek, infermier, sanitar, brënda, spitalet, dhe ata kanë frikën e madhe, sepse fatistik shumë kanë ndodhë në Shqipëri. Jo vetëm në këtë qeveri, të pak të në 30 vite, profesionistët kanë patë frikë. Dhe fatim një keqë i joni është që qytetarët frigohen për faktin se po të flasim, mund mos në trajtojnë mirë pacientin, ndërkohë që mjekët frigohen për faktin se po të flasin, mund të mbasin vendin e punës. Dhe për aq kohë sa nuk flasin mjekët dhe infermierët, unë shikoj gjendjen shumë jo pozitive. Kjo është pak shumë një panoramë, kolegët dhe mund ta shtojnë, mund ta edhe ta hedhin poshtë. Unë personalisht kam kohë që nuk i drejtoj më dot institucionet, sepse sa herë që jam drejtuar ose kam marrë përgjigje tjetër për tjetër, kur ishte mundësia për të dhënë, për të kërkuar informacion, pra për të bërë ca pyetje përmes një kanali që u lan në WhatsApp, ose nuk ka dhënë përgjigje fare dhe kanë kaluar pyetjen time pa dhënë përgjigje. Ne jemi këtu dhe populli është në panik sepse u mbyll mundësia për të marrë informacion.
Dhe për aq kohë sa mbyllet mundësia për të marrë informacion, atëherë gëlojnë nëpër rrjetet sociale lloj-lloj informacionesh, histori urbane, jo të vrasin në spital, jo të bëjnë këtë, jo të bëjnë atë. Dhe pas çdo dalje të tillë, asnjëherë ministria nuk doli dhe t'i përgënjeshtronte. Ose minimalisht të merrte të bënte transparent. Tani kanë hyrë disa gazetarë, ne dimë që kanë hyrë disa kolegë tanë brenda spitaleve. Kanë qenë të monitoruar në hap pas hapi, për atë që ata kanë bërë, kanë parë, kanë thënë, por se fatkeqësisht ka qenë shumë pakët, dhe transparenca që ka ndodhur brenda spitaleve ka qenë shumë e pakët. Me burimet e mia them që mjekët po bëjnë maksimumin, por me burimet e mia them që mjekët po shkojnë përtej maksimumit dhe kur bën shumë e përlumtë thot populli, dhe detyrimisht do lësh gjëra mangut rrugës. Dhe një infermier në sanatorium që ka arrit deri në 15 pacient do të thotë që ka lënë gjëra mangut, jo nga mungesa e dëshirës për të dhënë shërbim, jo se ka shkelur dinjitetin e profesionit, por nga pamundësia njerëzore për të dhënë shërbim sa dhe si duhet. Kjo është pak a shumë ajo që ka unë kam kuptuar në këto 9 muaj. Mungesa e transparencës, mungesa e komunikimit i kontribon rrath par panikut, mungesa e informacionit, si që the dhe vetë, mbjell pastaj versionet ndryshme, mbjell panik. Dhe e dyta, në qofë se s'ka transparencë, në qofë se s'ka informacion, nuk ka as logaridhënje. Ajo që sa po the, një infermiere për 15 shtruar në sanatorium, ilustron problemin kryesor që ne kemi parashtruar prej kohë, që është mungesa e mbështetjes për sistemi shëndetësor në këtë kohë. Mendon se kjo mënyrë e të vepruarit me gazetarët ka të bëjë thjesht me panikun që ka kapur struktura shtetërore, s'kan kohë për të dhënë informacion, apo duan të fshehin të vërtetën? Situata është shumë e turbullt dhe nuk mund të arrij dot në konkluzion të sakt, sepse mund të jenë dhe të dyja. Një gjë është e sigurt, që të paktën prej 2 vitesh, 2 vite gjysmë, si gazetar kam gritur me forcë problemin e madh të ikjes së mjekëve dhe të infermierëve. Në thelb të mjekësisë është fjala mjek. Pa mjek, le të kemi godina sa duam dhe nuk mund të bëjmë dot asgjë. Aso kohë titullarët e lartë ministrisë, duke filluar që nga ministrja dhe zëvendësministrja, ngulin këmbë që ne kemi mjek në ardhje, jo në ikje. Doli që e vërteta në nxori zbuluar, kjo pandemi në nxori zbuluar dhe u kuptua që ne aktualisht që flasim, kemi dezavuar 2 spitale totalisht, kemi një spital që nuk mund të marrë funksionalitet 100% sepse nuk kam mjek ekspertsa në 2 spitale të tjera dhe aty duhet trajtojmë vetëm rastet mesatare dhe të lehta. Kështu që unë mendoj se mungesa e transparencës ka lidhje të drejtë për drejtë me 2 halka, mendoj unë, qofsha i gabuar. Halka e parë me mosmarrjen e përgjegjësive dhe halka e dytë është për të dhënë një realitet fiktiv që ne jemi më mirë se vendet e rajonit. Ndoshta shpresojnë që kur të bëhet rankimi i OBSH-s në fund, Shqipëria të lërë pas Rumaninë dhe Bullgarinë, sikundër ndodhi rëndom para disa ditësh, por që nuk tregohet e vërteta, unë të kam thënë. Nuk përputhet me realitetin. Nuk besoj se po e them për herë parë tu, kam 8 muaj që e them që nuk ka informacion dhe kësaj nuk i lëviz asnjë presë. Nuk përputhet me të vërtetën. Nuk përputhet me realitetin. Sipas teje, këtë depistim që i ke bërë përditshëm prej 9 muaj situatës, pavarësisht për mungesës informacionit edhe situatës komplikuar të burimeve nga cilat merë informacionit, cilat janë problemet më emergjente? Problemi më emergjente, unë mendoj, është që centralizimi që i kanë sjellë trajtimit të pandemisë në Shqipëri. Mjafton të hidhin sytë në Maqedoni, në Kosovë, s'po shkojmë tutje, në çdo spital, ka një klinik infektive që trajton COVID, ka një zonë të kuqe dhe pjesa tjetër e spitalit merret me problematikat e tjera. Pra e kanë decentralizuar dhe vetëm rastet e rënda vinë në Prishtinë. Apo vetëm rastet e rënda shkojnë në Shkup. Në Shqipëri, në këto 9 muaj, çdo rast me prekje të pulmonit, pra me pneumoni, është referuar në Tiranë. Dhe dashur pa dashur, edhe mjekët e familjes u futën shumë fort, shumë vonë në loje dhe sot në vend të bëjë një hallk shumë të shëndosh të popullsisë, të mjekësisë në trajtimin e COVID-it, po bëjnë gabime në kura para spitalore, të
cilat janë shumë të shtrejta dhe mjekë të spitaleve thonë që po bëhet gabim, po bëhet të njëjtin gabim si Italia, që po ingarkojnë njerëzit me shumë medikamente dhe pastaj ata përfundojnë keq në spital në ditën e 10 apo të 12. Me që jemi të kjo pjesë, parë disa ditësh kisha takim me mjekë të familjes. Dhe ata më shtruan një pyetje fare thjeshtë. Tani vëre veten më thanë pozitën tonë. Ne na vjen pacienti me simptomat e Covidit. Po testim nuk ka. Nga momenti që ne e referojmë për testim, derisa i bëhet tamponi, mund të kalojë një javë ose më shumë. Nga momenti që bën tamponin, derisa vjen përgjigja, kalojnë të paktën 3, 4, 5 deri edhe një javë shkon. Në këtë periudhë, siç doli një rast dje në media, po ka 10 të tilla, në këtë rast ka shumë raste që pacienti ka ndruar jetë. Akoma pa ardhur përgjigja tamponit ka vdekur pacienti. Apo në disa raste fatlume edhe mund të ketë kaluar simptoma. Tani thotë vëre veten në pozitën time, thotë mjeku familjes. Më ka ardhur dikush që unë dyshoj se është me Covid. Shteti nuk më jep mundësinë ta faktoj nëse është apo jo me Covid dhe nëse unë e lë pa trajtim, ai mund të vdesë. Detyrohem të nis një kurë, të cilën deri para një jave thotë e kisha dhe pa protokoll. Vendosja unë se çfarë kure duhet i jap. Dhe i jap tha një apo dy antibiotik, i jap kortizonik, i jap holluz gjaku etj. Pra ata kanë këtë problem që deri para një jave s'kan pasur as protokoll trajtimi. Thonë që na ka ardhur një dy fletsh. Një udhëzim, po. Dhe thonë që nga momenti që na vjen pacienti, derisa të vi përgjigja tamponit, ka kaluar një kohë që ne nuk mund të rimduar kryqur, sepse rrezikojmë jetën e pacientit. Zotë Basha, janë thënë shumë fjalë në këto 9 muaj, edhe nga ju, edhe nga pala e qeverisë, ka patur dhe debate. Por, keni parë ju ndonjëherë që të mbledhen ekspertët edhe të vendosin për një protokoll para spitalor? Nuk ka. A i dini ju, zotë Basha, që dy spitale kanë protokollet të ndryshme, ndryshe kurohen tek sanatoriumi, ndryshe ke infektivi? Pse nuk janë bërë asnjëherë të transparente protokollet? Ne i dim nga mjekë që kanë dalë në publik, por ne nuk i dim nga zyrtare që ministria t'i afishon. Qëndrojmë tek pjesa e mjekëve të familjes të cilët po justifikohen me këtë. Unë i kam shumë mjekë familje, kam miq, unë kam frikë se mjekë të familjes po zbatojnë një protokoll tip të pa, domethënë në formë në udhëzimit, sepse protokolli është ligj në vetë vete, por mjekët e din shumë mirë. Unë e di nga mjekët që edhe nga trajnimet që na ka bërë IShP, që nuk hipet antibiotik për virusin. Kaq bazike është informacioni që duhet ta di çdo njeri. Atë si mund t'japësh dy antibiotik që në ditë parë? Si mund t'japësh Xareto apo Hulluz gjaku pa bërë analiza gjaku që në ditë parë? Si mund t'japësh kortizon që në ditë parë kur mjekës i Ariamezini dhe mjekë të tjerë thonë që kortizoni fillon në ditën e 8? Këto janë gjëra bazike që ne i kemi mësuar nga mjekët. Pra, si ka mundësi mjekët ngelen të zbuluar në një ditë të tillë kur ata duhet ishin pararoja, duhet ishin të trajnuar, nuk duhet ishin kapur gafil në këtë formë që ndryshe i jep një mjek, ndryshe një tjetër. Po të shofësh tre receta, të shofësh tjera antibiotik tek njëri, tjetër tek tjetri dhe nga dy për çfarë? Për trajtimin e virusit do marrësh antibiotik. Antibiotiku kuron bakteri. Këtë e dinë të gjithë, është alfa e mjekësisë. Nuk dua të bëj leksione. Të dhënat i kam nga mjek prestigjioz, mjek të njohur në Shqipëri. Por këtu mungon një bashkëpunim me mjek të vërtetë. Dhe këtu mungesa e protokollit është e pafalshme. Kanë 4 muaj, jo 1 muaj, shqiptarët që vetë kurohen me kura që shkojnë mbi 1000 euro. Të vim te ky problemi i pagesave që duhet bëjnë. Pra, problemi parë emergjent që ti konstaton është që përqendrimi në Tiranë ka sjell një kolaps edhe të spitaleve në Tiranë, edhe të infeksioneve jashtë Tiranës. Problemi dytë, këta që trajtohen në shtëpi dhe që u shkon fatura, unë i kam parë vetë, kam qenë në shtëpi disa prej tyre, burr, gru dhe një nga tre fëmijë të sëmur, ju shkoi 1.300.000 lek vetëm fatura pa llogaritë skanerin edhe këto bombret e oksigjenit etj. Mjekimet antivirale, shifra shumë e lartë, sepse një flakon të Remdesivir bën 500 euro. Pra këta janë persona që... Po, këta janë persona që nuk janë trajtuar me Remdesivir, pra nuk janë trajtuar me antivirale. Jo, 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 jo. Që është një tjetër histori e çuditshme në Shqipëri. Të lutem mikrofoni. Kemi edhe mikrofon tjetër, po. Në shtëpi, është rreth 95% e të
ndërtuarve, është mjaft i lartë dhe faturat e Covidit që ata duhet që të marrin në kushtet e shtëpisë, duke futur edhe skaneret dhe shërbimet dhe injeksionet, shkon deri në 900.000 lekë. Pra, 900.000 lekë. Vetëm për një person, fatura e shkon 900.000 lekë dhe pa futur në këtë faturë antiviralet, Remdesivir dhe shumë të tjerë, të cilët janë për trajtim spitalor dhe në Shqipërinë nëse futet në dorë, pa pullë dhe gjendet nga vetë pacientët dhe nga vetë familjarët. Kjo pastaj që në Shqipëri, a kemi në spitalet tona antiviral dhe është çelur një fond nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë që të jetë kulloj mjekimi, në që ose Ministria e ka shumë mirë, por të na tregoj që e ka këtë mjekim me udhëzimin që ka dhënë dhe OBSH-ja. Por, sa i takon edhe kemi shumë probleme që ne kemi hasur gjatë këtyre 8 muajve duke marrë shkasë dhe nga fakti që kohët e fundit pacientët përqëndrojnë në gjendje kritike për jetën në ambulanca tek dera e spitalit infektiv, por jo vetëm. Dhe kjo është problemi që hapet edhe nga ana e familjarëve. Sa orë presim para se t'ju hapet një vend për të shtruar? Makinën e urgjencës, domethënë, brenda makinën e urgjencës. Brenda në makinën e urgjencës. Kanë qenë këto probleme që edhe familjarët shprehen se e sillin për më mirë në spital në kryeqytet, dhe ndërkohë pacienti ngjelet në ambulancë. Perceptoni tek pacientët që vijnë aty që ka një farë paniku për t'u futur, për t'u spitalizuar? Është diçka që dëgjoj shpesh, që ku shkojnë atje i kap një panik i jashtëzakonshëm. Një nga problemet kryesore që përmendit dhe Erioni është numri shumë i ulët i mjekëve dhe infermierëve që aktualisht po shërbejnë në spitalit Covid. Aktualisht kemi një infermier për 15 pacientë, ndërkohë që në vendet e tjera është një infermier për 2 pacientë. Kemi pasur dhe 3 humbje vjetë që janë hedhur nga kati i 4 dhe i 3 i spitalit Shefqet Ndroqi dhe pikërisht në atë spital. Këto janë disa probleme që duhen parë dhe nga brenda spitalit Shefqet Ndroqi është thënë që problemi është fakti se në një hapësirë, në një dhomë ndodhen shumë pacientë që qëndrojnë dhe marrin mjekim dhe ngarkohen me problemet, me dhimbjet e çdo pacienti tjetër. Edhe psikologjikisht. Angelina, ti po raportoje sot mëngjes gjatë kohës që ndodhi një fatkeqësi dhe u dëgjuan familjarët? Vetëm afroje. Më falë, të gjota apo jo? Atëherë, situata tek spitali infektiv ka qenë e vështirë në 8 muaj pandeminë që nga shpërthimi që nga dita e parë. Në 8 muaj mund të them që një nga raportimet më të vështira ka qenë ai i ditës së djeshme dhe i ditës së sotme. Për çfarë arsye? Për shkak të numrit të lartë të autoambulancave me pacientë të cilat qëndronin në oborrin e spitalit infektiv dhe jashtë kangjëllave rrethuese, familjarë të tyre që prisnin akomodimin e tafëve në ambiente brenda spitalit. Sot në mëngjes, siç edhe ju e përmendët, kam patur rastin duhet të theksuar që ishte një humbje jetë në moment që unë po raportoja live dhe ka qenë shumë tronditse, ka qenë një rast i rënd me ajse kuptova se është e vështirë dhe të afrohesh e t'i pyesësh për gjendjen e tyre të rënd në ato momente, ka qenë një humbje e rënd dhe dukej se ishte një humbje nga spitali infektiv pra për shkak të situatës COVID-19. Ajo që u raportua sot dhe që u deklarua vetë nga familjarët, ka qenë edhe një
fakt tjetër që më bëri përshtypje. Ditën e djeshme kanë sjell të afërmit dhe kanë qëndruar 2 apo 3 orë në autoambulancë dhe më pas janë futur në ambientet e spitalit infektiv, ndërsa sot janë paraqitur sepse i kanë marrë në telefon pasi gjendja e të afërmve të tyre është përkeqësuar. Nuk e di nëse ka qenë rastësi, nuk e di nëse ka qenë tragjedi nëse mund ta konsiderojmë kështu, por ka patur 2-3 raste të tilla ditën e sotme që më kanë bërë përshtypje. Ndërsa një shqetësim tjetër i ngritur nga familjarët në spitalin infektiv ishte dhe fakti se personat të cilët janë futur dje me vonesë në ambientet e spitalit infektiv kanë qëndruar dhe për disa orë të tjera në karrige në ambientet e korridoret e spitalit. Dhe kjo tregon edhe një herë sipas familjarëve se përderisa ne nuk jemi brenda ta shohim, nuk mund ta themi me siguri, por duke ju referuar deklaratave të familjarëve, mund të themi se kapacitetet të paktën të infektivi janë të shteruara. Është një situatë alarmante. Duhet bëhet diçka përderisa është katra, duhet të bëhet një koordinim mes pacientëve në gjendje më të lehtë shëndetësore dhe atyre që kanë nevojë urgjente për të marrë një trajtim. Për çështjen e testimeve, kush e ka ndjekur më afër nga ju? Kemi patur denoncime të vazhdueshme në fakt sa i përket testimeve që kanë pritur 20 ditë që të vi përgjigje, të merret tamponi e jo më pas që të bëhet të marrin edhe përgjigjen. Në 20 ditë mua më kanë deklaruar që kanë marrë mjekimin e nevojshëm nga mjeku i familjes, të cilët siç edhe ju e thatë nuk mund të presin sa të dalë përgjigja, por kanë vepruar dhe i kanë trajtuar pacientët e tyre duke u nisur nga simptomat që ata kanë paraqitur. U bën 8 muaj dhe tani duke u nisur nga simptomat, mjekët e familjes apo edhe mjekët të tjerë thonë se nisemi prej tyre dhe u japim kurën e nevojshme. Por të presësh 20 ditë që të vinë të marrin tamponin e po ashtu të presësh po aq ditë për të marrë një përgjigje, situatën e rëndon akoma më shumë pikërisht kjo vonesë e kryerjes analizave. Po, patjetër. Që lënë nga pak stros. Në fakt, në lidhje me këtë që tha kolegja, plotësisht e drejt, unë vetëm para 2 ditësh kam pasur një rast, një familjareje e cila të ëmën e kishte të shtruar, ishte njëra nga pacientet që po trajtoi aty në autoambulancë prej më shumë se 2 orësh, ndërkohë që të atin po e trajtonte, po ashtu të infektuar me Covid në kushtet e shtëpisë. Dhe natyrshëm më lind pyetja që ju si familjarë që përkujdeseni për to, e keni kryer vetë tamponin? Dhe zonja më përgjigj që e ka kryer tamponin, por kishte 10 ditë pa marrë një përgjigje. Pra gjatë gjithë këtij harku kohor, ajo lëviste e qetë dhe mund të ketë infektuar edhe shumë persona të tjerë. Po përveç kësaj edhe përveç të gjitha shqetësimeve që ngritën edhe kolegët që folën më parë për informacionin e censuruar për numrin e lartë të pacientëve që trajtohen në autoambulanca, është ngritur edhe një pikpyetje e madhe në lidhje me shërbimet e tjera që ofrohen në Qendrën Spitalore Universitare në Tereza. Po në fakt ti ishe që mbulove rastin e të ndjerit Çekirit. Fit Çekiri, po. Edhe ju falenderoj që është bërë publike edhe nëpërmjet Partisë Demokratike. Ju falenderoj unë ju, sepse ishit ju që treguat atë rast aq dhimbshëm. Për fat keq jam i sigurt, nuk është i vetmi, kam edhe 10 raste të tilla. Tani jam ka përmendur disa zjarreve. Nga njëra anë kolapsi i sistemit për shkak të Covidit, ka shkaktuar kolapsin e kapaciteteve të tjera, ka spitale ku kanë dalë avionet tërë jashtë funksioni. Për javësh spitalin e Matit ka dalë jashtë funksioni shumica e avioneve sepse mjekët janë të smur me Covid, po dhe mjek të tjerë që i kanë tërhequr për të shërbyer në spitalet Covid, dhe janë pacientët e tjerë pastaj që kanë nevojë akute si i ndjerit. Që që të falenderoj unë ty dhe ju falenderoj të gjithëve ju, sepse ju jeni, ju a thashtë që në fillim, jeni shpesh herë burim informacioni edhe për ne. E rast ka qëlluar krejtë të rësësisht, po si që thate dhe ju ka me qindra e mira rastet të tjera, ashtu, dhe edhe pak ditë më parë u publikua dhe video ku ishte një qytetar i Shtrirë në dyert e sanatoriumit dhe po ashtu nuk po i ofroi një ndihmë mjekësore. Kështu që në këtë kuadër ngrihet edhe pikpyetja çfarë po ndodh me shërbimet e tjera në Qendrën Spitalore Universitare. Çfarë po ndodh sipas burimeve tuaja? Sipas burimeve tona dhe sipas deklaratave të qytetarëve, sigurisht që gjendja dhe aty është kaotike, pasi duket që e gjithë vëmendja është përqendruar kryesisht në spitalin infektiv, pra tek të infektuarit me COVID-19, po nga ana tjetër kjo ka krijuar probleme edhe tek njerëzit që vuajnë nga infeksionet të tjera dhe që përpara se të shfaqej COVID-i dhe aty të trajtoheshin personat e infektuar me koronavirus nuk kanë tani ku t'i marrin shërbimet. Pra, janë përhapur në qendra të tjera dhe qytetarët janë krejtësisht të pa informuar se
ku duhet i marrin shërbimet ata që më parë trajtoheshin në spitalin infektiv. Pra, kjo është një problematik tjetër e tyre, duke mos lëm pa përmëndur këtu edhe radhët e gjata që kryohen, një mos funksionim, duhet themi, koordinimeve që ndodhë në spitale. Zoti Basha, më faktum, duhet të e diçka. Edhe u po të kishit qenë në qeveri, normalisht do të kishit pas pajtë vështirë. Kushdo që tjetë me këtë situatë, me këtë infekcion masiv, që një mjek i mirë i infektivit thot po jetësët me marshin e 5. Ne kemi 5 muaj pa mbajt asë një maskë. Tani u vendosë ligji dhe unë nuk e kuptoj pse duhet vendoset ligji kur ne jemi masivisht infektuar, kur ne nuk e mbajtëm në maj. Kjo është një debat tani më i vonuar, sepse ka kaluar koha. Ne kaluam nga një mbyllje totale në një hapje totale. Megjithatë, nuk e di nëse ka pasur ndonjë sugjerues kryeministri për atë që quhet infektimi masiv për të kaluar tek imuniteti tufës gjatë periudhës së verës, sepse mendohet që gjatë verës pasojat në popullat, nëse infektohet janë më të ulta se sa në dimër, kur rrezikon të marrësh dhe një virus të dytë dhe temperaturat e favorizojnë shumë virusin. Por ajo që unë mund të them dhe që e kam kuptuar duke qëndruar të paktën në 12 vite si gazetar i shëndetësisë, është fakti që po të ishte punuar që në kryetherës me klinika infektive në përrethe dhe me klinika të dedikuara, me hyrje të diferencuara, pra COVID brënda spitalit, hyrje të diferencuar, pjesa tjetër vazhdon e punën. Por, ne sot kemi dy spitale të blokuar. Kemi një spital si sanatoriumi që ka një armat të tërë të smurësh me mbi 20 smundje. Trajton vetëm një fakt të cilë, janë 500 raste me kancer në vit të pulmonit dhe 500 raste me SPOC, smundje pulmonare obstruktive në vit. Pra janë çdo vit 1000 të smurë të rinj. Tani imagjinoni, të gjithë këta janë dërguar bashkë me një klinik mjekësore në ambjente të ish kirurgjisë vjetë. Kuptohet, është më mirë se në Elbasan, sepse në Elbasan s'kishin asë një lojt trajtimi, unë bërë edhe një speciale atje në Elbasan dhe më pas pata dhe një përplasje me kryeministrin, që s'dua ta bëj tani këtu, sepse do duket sikur e bëj qëllimisht, por duket sikur pat një reagim pozitiv nga qeveria dhe i sollën në Tiranë. Okej, po ç'a bëhet me të infektivit? Të smurët e infektivit, me AIDS, me smundjet tjera, ç'a bëhet me ta? Pra detyrimisht do lësh diçka pa bërë në emër të COVID-it. Pra nuk është se ka një vlerë të shtuar. Pra kjo që ndodhi me COVID-in, nuk është se ishte diçka e shtuar, por u hoq diçka dhe u fut diçka e re. Dhe ata mjek sot po strapacohen për të mos shkëputur kontaktet edhe me të smurët kronik. Pra i njëti mjek, si Arjan Hargji, shërben të COVID-3, por ndjek edhe të smurët me AIDS edhe të smurët e tjera. Pra po ngarkojmë mjekve, të njëjtë vet mjek, më shumë se sa kanë shpatullat e tyre. Dhe, ndërkohë, në përrethe, shumë mirë mund të ishin trajnuar që para 9 muajsh, para 10 muajsh, sepse COVID-i, sepse thuhet edhe kam dëgjuar edhe këtë termin që shikos atje nuk ka mjek specializuar. Po COVID-i, po çfarë ka nevojë? Po të pyesësh mjekët e infektivit, thonë për një shtrat, për oksigjen dhe për një terapi bazë që si në Tiranë, si atje, është e njëjta. Pra po të ishin trajnuar, po pse në Itali, në gjitha spitalet në Itali bëhet të trajtimi, në Kosovë, në Serbinë, në Maqedoni, kudo? Pse duhet që ndërzuar gjithçka në Tiranë dhe pas taj kalohet në kolapë, sepse rrethet tani dalin jo në nivelin e duhur të trajnimin. Provoni të shkoni në përrethe, nuk mbajti smuri me COVID në përrethe. E që cili me njërë në Tiranë, ose e që në shpi. Pra dy rrug ka një smur. O të vetë kurohet në shpi, nëse është në rreth, ose paku postale dhe cili në Tiranë. Po kur e cili në Tiranë? Pasi ka qëndruar 14 ditë në shpi, pasi mjeku i ka dhëmë kurën me telefon, ras pas rasti, ka dhënë kur në parë së është bërë mirë, ka dhënë kur në dytë së është bërë mirë. Po kur vjen Tirana i vjen me 50-70% pulmonit prekur. Çka do të thotë që në Tiranë Zot na ruaj vjen për të vdekur. Se çfarë mund bëjnë mjekët tan kur ai vjen në gjendje të rënduar stadi COVID-3, COVID-4, pra i prekës pulmonit. Këto janë probleme që herët ose vonë ne duhet përballemi sepse duket se kjo smundje do zgjas.
Dhe nuk është një smundje që u kaloka aq lehtë me 8 muaj. Nuk e di, nëse do ketë një reflektim do doja me shumë shpirë, sepse këtu janë jetë njerëzish, këtu nuk bëhet fjalë më për politikë. Realisht, sot që erdha, kam lënë, si me thënë, popullin pa informacionat i këtë tek spitali, për të thënë disa gjëra këtu. Por nesë du jemë prapa atje dhe shumë e vështirë për një gjithë, pa përjashtim, të shohim lot të qara, vuajtje atje para spitali, munges informacioni për pacientët, sepse një pjesë të problemeve të tyre i marim dhe nësi gazetari që e më shpitë tonë, edhe akumulohen me halet e gjithë. E përdiqme, absolutisht. Në ratë partë falenderoj që ka ardhë dhe që keni ardhë, dhe shpresoj të vazhdojmë këtë bashkëbisedim, edhe në ditët dhe javët e ardhshme, sepse një nga detyrat kryesore të mia dhe të opozitës është sensibilizimi. Sensibilizimi që bëni dhe ju si media është detyrë dhe ime, edhe opozitës. Sensibilizimi njerëzve, që jemi përpjekur ta bëjmë vazhdimisht, po dhe sensibilizimi për aq sa është e mundur dhe ushtrimi presionit që qeveria të marrë masat. Se jam dakord me atë që thua, që situata është kjo, por ajo që bën diferencën është si e trajton qeveria situatën. Dhe ju e dini fare mirë që prej mars ne nuk kemi mjaftuar me konstatimin e situatës, po i kemi vënë dispozicion propozime. Dhe para 6 javësh përsëri i kemi vënë dispozicion propozime dhe ja kam përsëritur nga kjo sallë ditë për ditë Eugjini, Anisa që keni qenë këtu, domethënë keni dhe disa prej jush që keni qenë këtu e dini, ditë për ditë e kam përsëritur. Çfarë mund bëhej? Çfarë mund bëhet? Spari duhet urgjentisht të rriten testimet, sepse është e pafalshme që dikush të rezultojë me Covid dhe familjarëve mos të bëhet testi për 1 javë, 2 javë, 3 javë, ndërkohë ata dalin e përhapin edhe më tej virusin. Pra nuk bëhet fjalë thjesht vetëm për atë individ që mund ta ketë Covidin dhe rrezikon jetën, po ndërkohë ai e përhap kudo tjetër, ai apo jo dalin dhe e shpërndajnë kudo tjetër. Dhe është pikërisht mungesa testimeve që ka sjellë të shpërhapje jashtë kontrollit. Ju a them jashtë kontrollit sepse po të shikosh shifrat zyrtare që kam këtu sot, që thon dje raste të reja 501, të shtruar në spitale 374, humbi jetën 24 orë 2. Këto janë shifrat që raportohen, po ju e dini fare mirë, këto nuk janë shifrat reale. Unë personalisht kam dy të shtruar, një tek infektivi dhe një tek sanatoriumi. Antar të afërm të rrethit familjar, njoft paktën 4 të tjerë, po kështu të shtruar, që janë të këta 374. Sot në gjesë, po flisja me një nga bashkëpunëtorët, që kanë ndruar jetë një shumë i afërm i saj, vetëm 3 ditë pas ju shtruar në sanatorium. Ndërkohë që është infektuar gruaja dhe vajza, dhe i ka të dy në shtëpi, pa tampon. Dhe është, i është dashur më shumë se 4 apo 5 orë negociojnë telefon për dajën e vetë, për ta shtruar në spital. Pra, këto shifra nuk janë shifrat reale. Dhe që të kemi të paktën shifrat reale, dimensione e vërtet plagës kam qenë në mars, që i them ditë për ditë shto testimet. Dhe i them atë që thot ABSH-ja, testime. Duke i mbajtur testimet e ulta, mund të krijosh një ide sikur Shqipëria ka më pak të infektuar. Po kjo është një gënjeshtër që mund t'ja thuash vetes, për ca kohë mund t'ja thuash dhe qytetarëve, por nuk është e vërteta. Dhe ja ku jemi. Edhe kjo shifër prej 500 infektimesh të reja në ditë, që është shtuar për shkak të përhapjes masive të infeksionit dhe rritjes pak të numrit testimeve. Imagjinoni nëse testimet do të jenë 2500. Po ne sa më herë ti dim këto, aq më shumë kemi mundësi të izolojmë. E të përpiqemi të paktën që të infektuarit mos ta shpërndajnë infeksionin, kjo është e para. E dyta kjo që po thoni, kanë 8 muaj mjekët të betejë. Ku është mbështetja që ka premtuar? Ku janë ato mbështetja financiare? Ku janë pajisjet mbrojtëse? Sepse disa prej mjekëve kanë lënë jetën në këtë proces, kanë humbur jetën në këtë proces. Shumë të tjerë janë smurë. Për çdo mjek apo infermier që smuret, e para punës kemi një fatkeqësi të mundshme dhe e dyta kemi më pak kapacitete për të shëruar njerëzit tanë. Dhe e treta që ju kemi thënë prej fillimit kjo që thua, po të ishim përgatitur prej fillimit mjekët e familjes, se mjeku familjes është kontakt për kur ke temperaturë, veçanërisht të kushte, apo fillon kolla, apo ke një tjetër simptom, çfarë bën? Merr mjekun e familjes. Mjeku familjes është i pari që vjen në kontakt. Këta prej më shumë se 7 muajsh ju kërkojmë duhet trajnoheshin dhe jam dakord me ty që trajnimi do të ishte shumë i thjeshtë, duke ju dhënë një protokoll standard me këto simptoma, të referohet më një herë, çohet bëj testin. Qofse do kishim mjaftueshëm tampona, qofse do të blejmë mjaftueshëm tampona, përgjigja nuk vjen për 2 javë, vjen maksimumi për 2 ditë. Maqedonia po teston testime të cilat e sillin përgjigjen edhe brenda 30 minutash. Ndërkohë që ne kemi situata ku përgjigja vjen ku ose ka vdekur ose është shëruar. Merr përgjigjen nga tamponi jepet me një herë kura. Jepet kura dhe ndiqet. Nëse përkeqësohet situata, përgatiten të paktën spitalet rajonale, të paktën qyteteve të mëdha.
që nga Fieri, Shkodra, Durrësi, Vlora, Korça, po dhe spitalet e tjera rajonale, bëhet triazhi, ajo që i the, izolohet një pavion në cilin, apo një pjesë e spitalit rajonal në cilin mjekët të trajnuar me këtë protokoll bëjnë një ditë shërbim. Të gjitha këto erion janë detyrë e qeverisë. Nuk mund të fshihet as kryeministri, as qeveria dhe to nuk janë detyrat tona këto. Këto janë detyrat e qeverisë. Dhe këto, po ju a them me përgjegjësi të plot, Shqipëria kishte dhe ka mundësi t'i bëjë. Prandaj po ju them që po t'isha në qeveri, ato që kam thënë në mars, ato që i përsërita tani shtator, do t'i kisha bërë. Do t'i kisha bërë, sigurisht kjo do kërkonte, jo thjesht të dish, dhe unë vetë nuk jam ekspert, po jam i rrethuar nga njerëz që e njohin sistemin, ju e dini, ju i njihni fare mirë. Dhe janë ata që e kanë dhënë këshillën, janë ata bazuar në protokolle që kanë thënë kjo është mënyra se si duhet veproj qeveria shqiptare. Këtë duhet bëj kryeministri. Se vetë nuk jam ekspert, po prandaj kam ekspertët. Ama vendimet i merr kryeministri, nuk i marrin ekspertët. Vendimet për t'i çuar parat për bler testime, vendimet për t'i çuar parat për të hapur pavionet në pavionet Covid në spitalet rajonale, për të trajnuar dhe mirë pajisur mjekun e familjes, për të bler tampona mjaftueshëm, që të bëhet analiza të vi brenda ditës, për të rimbursuar ilaçet që më thoni edhe ju, siç kam dëgjuar kudo, që shkon 1 milion e gjysmë kura e Covidit. Kto i merr kryeministri? Ndërkohë, duhet ju dëgjoj prap, po s'mund të ri pa e thënë, prap ka paguar ditën e premte para për inceneratorët. Prap ka paguar afro 800 milion lek të vjetra për inceneratorin e Elbasanit. Imaginoni se çfarë mund të ishte bërë me këto para në të gjitha kategoritë që ju përmenda. Rimbursim ilaçesh për ata që s'i paguajnë dot, blerje tamponesh, pajisje e mjekëve të familjes apo e spitaleve rajonale që të jenë dhe ato në vijën e parë të frontit. Asnjë nga këto nuk ka bërë. Asnjë nga këto nuk ka bërë. Dhe as nuk kam plan të bëj. Kjo më shqetëson. Prandaj jam sot këtu me ju që edhe njerëzit edhe ju ti bashkangjiteni përpjekjes time dhe të opozitës për javë të tëra që të bëjmë presionin maksimal se po luhet me jetën e njerëzve, po luhet me shëndetin e tyre, po luhet me jetë njerëzish. Nuk bëhet më fjalë për cicmice politike, po çdo ditë, çdo orë që kalon na kushton jetë njerëzish. Edhe kjo shifra këtu, e dy humbje jetën në orë, dje është falco, është e gënjeshtër. Nuk përfshin njerëz me emër mbi emër që unë i di, që kanë ndrruar jetë për shkak të Covidit, dje, dhe nuk janë raportuar. I di sepse i kam të njohurit e të njohurve të mi, nuk është thjesht një raportim që vjen në mënyrë të thatë, statistikore. Situata është në kolaps. Shqetësimi im kryesor është tani jeta dhe shëndeti njerëzve. Mund bëhet shumë për të ngadalësuar për hapjen e virusit, mund bëhet shumë më shumë për t'i trajtuar, mund bëhet shumë më shumë për të mbrojtur mjekët, mund bëhet shumë më shumë për të ndihmuar ata që s'paguajnë dot ilaçet. Zoti Basha, jo për të bërë diskutim as debat politik, po nëse këtu flasim për gjithçka dhe nuk flitet për shëndetësinë, shohim debate politike, politika po merr 80% të kohës televizive, fatkeqësisht duhet zbritur, ndoshta pse jo edhe të uleni në një tavolinë, sepse këtu diskutohet, madje këtu është edhe një mesazh edhe për presidentin e Republikës. Si gazetar shëndetësisë e di shumë mirë që në fillim të dhjetorit dhe deri në muajin shkurt, Shqipëria do të përballet me valën e madhe të gripit, që gripi një vit më parë arriti kulmin deri në 25.000 të infektuar në javë, që ka qenë data 2 shkurt. Po. Tani, imagjinoni se çfarë kaosi do krijohet në momentin kur persona do të preken nga temperatura e lartë dhe do mendojnë se është Covid. Automatikisht do duhet të bëjnë tamponin. Tamponin s'do ta bëjnë dot, për shkak se do jetë shumë masive infeksioni gripal. Atëherë, në këtë situatë, imagjinoni gripi zbret edhe tek fëmijët. Do krijohen kakofoni në mendjen e njerëzve që na ka prekur fëmijën, se deri më sot kanë qenë të kurajoz për shkak se gripi, se Covidi nuk zbret. Po kur të zbres temperatura do ketë një keq tamam një kaos. Prandaj i kam kërkuar në faqet e ndërpresë, i kam kërkuar që në korrik të merrte masa për vaksinimin masiv popullsisë kundër gripit sezonal. Na thanë që do merrnin 200.000 doza. Po dhe vaksina dhe do ja jepni personave më vulnerabël. Dje ose pardje kam qenë në urdhën e farmacistëve dhe më thanë në treg ka gjithsej 9500 doza vaksina gripale. E di që nuk është zgjidhja, po të paktën ndihmon. Të paktën ndihmon dhe po të ishte administruar në kohë, siç kanë bërë vendet tjera të rajonit, do të shmangte një nga këto rreziqe që është ngatrrimi i gripit sezonal me simptomat e Covidit dhe pasojat që kjo sjell pastaj. Çështja është çfarë do ndodhë, se çfarë ka kaluar, ka kaluar.
nëse në nivel politik nuk diskutohet në çdo orë të ditës për këtë në të dyja kampet, nëse do vazhdohet me diskutime për te Atlantikut dhe do harrohen bomba që kemi ne këtu, nuk është bomba jon, është bombe të gjitha, por ne po e vuajmë më shumë, sepse ne jemi vetëm me dy spitale COVID dhe pjesën tjetër kemi zbuluar. Qeveria ka thënë që unë i kam bërë gati edhe në spitalet rajonale. Ndërkohë që në spitalet rajonale duhet ishin hapur më përpara, të bëjë triazhimi atje dhe të vinin vetëm raste të rënda. Nëse ti i hap pasi sëmundja ka këto për masa, atëherë ti rastin e rënd që vjen nga rrethi, nuk i thua do të rrethit mbaj atje. Çështja është që personat mos vetkurohen në shtëpi deri në atë pikë sa të mos ketë spital rajonal ti trajtoj, po do duhet vinë në Tiranë. Kjo po ndodh me COVID-3. COVID-3 është një spital që është bërë për raste mesatare dhe të lehta. Nëse të gjithë fluksi që vjen në Tiranë janë në rënd, këtë do çojnë te COVID-3. Pra këto janë gjërat që duhet rregullohen që në burim, që personat të trajtohen mirë, me aq njohuri sa kemi, sa ka mjekësia shqiptare dhe botërore, që të mos vinë raste të rëndë, po erdhën në rënd, jo me dy spitale COVID, po sikur gjithë që sulmtoja të mbyllet dhe të thet COVID, nuk do ketë shtrejtë. Jam dakord. Shtoj edhe diçka në lidhje me shqetësimin për vaksinat e gripit, është njoftuar nga ministria vetë që janë 368.000 doza që do të ndahen në 4 faza pra të furnizimeve. Dhe unë jam interesuar vetë personalisht kur do të ishte faza e dytë pasi të parat mbaruan, dhe kam marrë vesh që do të ishte në fund të tetorit. Në fund të muaj që shkoj. Në fund të tetorit, pikërisht. Dhe në datë 5 nëntor kam shkuar personalisht të pyes në qendra shëndetësore dhe në farmaci, dhe nuk ishte asnjë vaksin kundër gripit, qoftë në qendra shëndetësore, qoftë në tregun farmaceutik. Dhe kjo është një situatë shqetësuese dhe as vetë qendra shëndetësore nuk e dinë se kur do të vi furnizimi i radhës me vaksinat antigrip. Dhe në fakt është situatë shqetësuese pasi tashmë edhe një grip të thjeshtë të kalojmë secili prej nesh mendon se është COVID, duke qenë se është situata e tillë. Kështu që edhe për këtë në këtë kuadër duhet marrë masat më njëherëshme. Rion, do shtoj diçka apo jo? Tani, ne kemi shumë mjek të infektuar. Kam sjellë edhe një kronik para ca kohësh, të një mjeku tek smundjet tek gjashkaqi, katin e 5, tek shërbimi i dializës, i cili denonconte që nuk ishte për tamponi asnjë prej shërbimit të tij. Bravo për doktorin, i cili kishte kurajë dhe tha, shumica mjekve heshtin, si që kanë heshtur në 30 vite, fatkejsisht, ata janë intelektualet që duhet flasit sot, ata nuk po flasit, nëse flasit me pikatore, që është jashtë që ka shumë mjek të infektuar, të cilët janë në momentet e karantinimit, edhe çdo mjek lë pa shërbim një numër të madhë qytetarësh, në që su të dhe të kushtaraku ku janë transferuar urgjensat ka rënje të numrit të operacionit, ka rënje goxha, dhe është e vërtet ajo që gjithë vëmendja është përqendruar te COVID-i dhe po lihen më njan sëmundje shumë të rënda të tjera, të cilat dashur pa dashur lihen më njan edhe për shkak kapaciteteve që ka Shqipëria dhe pa mundësisë për të përtypur. Pra, o sot o kur do duhet që shqiptarët të vendosin çfarë do bëhet edhe me rrogat e mjekëve. Sepse mjekët sot janë përballë COVID-it, si tek spitalet COVID-1, COVID-2, por edhe në Kavaj, në Durrës, në Tiranë, në Vlorë, në Sarandë, sepse COVID është bërë masiv dhe shumë raste vijnë nga ato. Pra nuk kemi më vetëm brezi i zjarrit në Tiranë. Duhet që qeveria të mendoj urgjentisht edhe për shpërblimin për të gjithë mjekët pa dallim, sepse të gjithë janë të përballur me rrezikun e COVID-it sot që flasim. Dhe pengu më i madh është realisht dhe me që ju kam përball, kam dashur të bëj gjithmonë një pyetje. Ju keni thënë që rrogat e mjekëve do të shkojnë sa që janë në Kosovë. Pyetja ime për ju edhe për kudo që do vi më pas, ku do gjendem parat? Sepse të gjesh para për të çuar rrogën nga 500.000 lekë në 1200 euro, do të të shtin buxhetit në shëndetësi. Dhe në gjithë të vite që kam unë si gazetar, asnjëherë rritja e buxhetit të shëndetësisë nuk është bërë më shumë se 5%, 3%, 4%. Me një financim të buxhetit të mjekësisë me 25% që vijnë nga sigurimet shëndetësore që janë qisharake,
Po edhe nëse ato rriten, sa do të rriten, do të shkoj ai që paguan, paguan dhe për ato që s'paguan. Pra nga do të akthesh, unë nuk e di se ku do t'i gjeni legët ju, dhe kush do që do të marë për sti për të regulloj mjekësin shqiptare. Ky është meraku i madh që kam si gazetar shëndetësis. Për fazën e ndërmjetme, rritja rrokave do visi rezultat i ristrukturimit të shpenzimeve publike. Pra, do të transferohen parat nga disa shpenzime që po bën kjo qeveri, tek prioritetet tona, ku një nga prioritetet kryesore, edhe pa plasur Covid-i, e në veçantin tani që ka plasur kjo pandemi, janë rrokat e mjekve dhe infermierve. Dhe kjo është politika e vërtet, politika financiare, politika fiskale, politika ekonomike. Ju thash, vetëm ditë të fundit janë paguar dhe 800 milion lek të tjera për inceneratorin e Elbasanit. Nuk dua të rritë bëktu tani një listë gjatë të shpenzimeve që janë bërë vetëm në kohë pandemie. Ja ku e keni. 800 milion lek janë paguar me datë 5 nëntor, janë urdhruar me 5 nëntor dhe janë ekzekutuar me 6 nëntor. Ja ku i keni paratë. Unë kam denoncuar nga kjo sallë disa herë pagesat tila që janë kryer vetëm 2-3 javët e fundit. I kam denoncuar në lidhje me inceneratorët, sepse gjithë shqiptarët e kanë kuptuar që kjo inceneratorëve është afera më e tmeshme korruptive në 30 vite, që përfshin dhe mafinë e plerave. Nuk dua të zgjatem shumë me këtë, sepse nuk dëshiroj t'ju përfshi në një çështje që e kam trajtuar, do të trajtoj përsëri, por që sot ju kam thirrur për çështjen e Covidit. Por këto para dhe para të tjera, shpenzime që sot kjo qeveri po i kryen për një grusht njerëzish, pa asnjë efekt tek shëndeti dhe tek ekonomia shqiptarëve, janë një nga burimet me cilat ne nesër do të marrim vendime të tjera, duke filluar me shëndetësinë dhe duke vazhduar me ekonominë, se dhe ekonominë kemi në kolaps. E kishim kolaps para pandemisë, tani është futur në një grop të thellë. Dhe kur flas për ekonominë, kam parasysh fuqinë blerëse, varfërinë, papunësinë, gjendjen e biznesit vogël dhe gjendjen e biznesit në tërësi. Të gjithë po shkojnë drejt mbytjes, po shkojnë drejt falimentit. Shikoni, po Kosova ku i gjen lekët që bën 60 milion euro paket për biznesin? Sa po e bëri, ka filluar ta zbatoj. Ju e dini, ndonëse nuk jeni gazetarët ekonomisë, jeni të shëndetësisë, që Kosova ka gjysmën e buxhetit të Shqipërisë. Ku i gjen parat për të bërë paketë të tretë, apo Maqedonia paketë të katërt? Pra e gjitha kjo është çështje vendimarrje politike. Prandaj do të ketë para për të paguar rrogat e mjekëve të paktën në nivelin e Kosovës dhe të infermierëve të paktën në nivelin e Kosovës. Dhe ky nuk është premtim, ky është plan, është zotim. Për t'i bërë shpenzimet publike ndryshe nga që bënë këtë, për t'i quar parat e shqiptarëve aty ku ka nevoj njerëzit, jo për t'ja quar parat një grusht të shokësh, e klientësh. Tani të kthejmi dhe njerë të kësë situata. Në vlerësimin tonë, si opozitë, të ekspertëve tanë, urgjente mbeten këto hapa, rritja me njerëshme numrit testimeve. 2500 testime në ditë, sot është minimumi absolut. Me këtë shpërthim munduen 3000, munduen 4000 testime në ditë. Sigurisht duhen blerë këto testime, duhen administruar. Së dyti, urgjentisht përgatitja kapaciteteve tjera, sepse po shkojmë dhe një kolapsi total, që do të thotë spitalet rajonale dhe mjekët e familjes, të jashtë zakonshme, si që the dhe vetë, përmende hargjin apo mezinin. Unë jam shpeshherë edhe për shkak të nevojave të njerëzve, jam kontakt me ta apo me ndihmësit e tyre. Unë e di, si që dini dhe ju, se çfarë stresi po kalojnë mjekët tanë. E tha edhe... Dea, më falj, po, Dea. E tha dhe Dea, një infermier për 15 pacientë, ndërkohë që norma është një për 2 pacientë. Po sikur asgjë tjetër, për shëndetin e të afërmve tanë, të njerëzve që dergjin ato spitale, duhet marrim masa që këta të kujdesemi për ta, t'i mbrojmë dhe t'i paguajmë për punën që po bëjmë, në kushte shumë të vështira. Pra këto janë hapat minimale që duhet ndërmarrim. Dhe për gjitha këto vendimet i merr qeveria, i merr kryeministri, nuk mund të fshihesh. Unë ditë për ditë, edhe dje gjatë gjithë ditës, kam kërkuar dhe kam insistuar dhe kam bërë presion me mënyrat dhe mjetet që kanë dispozicion kryetari opozitës që vëmendja tjek të pandemia. Këtë drejt kur thua që qeveria dhe kryeministri po mundohen me çdo kusht ta heqin vëmendjen nga pandemia. Por sot nuk bëhet fjalë për lojra politike, nuk bëhet fjalë as për fushatën elektorale. Sot, duke hequr vëmendjen nga pandemia, po vret njerëzit. Po kushton jetë njerëzish. Po shton numrin e të infektuarve, po çon kolaps shëndetësinë. Ndaj dhe unë kam refuzuar të bëja të loj politike dhe do refuzoj të futem në atë loj politike ku po përpiqet edhe sot të më tërheqë me shpifje, me gënjeshtra, me çdo gjë. Po më shqetson jashtë masë gjendja mendore.
e një kryeministri që refuzon të shohë realitetin. Ndaj doja sot shumë që realitetin mos ta dëgjonte më nga goja ime, me që mua më paragjykon, po ta dëgjonte nga goja juaj që jeni atje 24 orë, që keni 8 muaj, ditë për ditë në krye të detyrës, dhe t'i vjor gishtin kokës. Se kjo është përgjegjësia e parë e qeverisë, nuk mund të fshihesh. As nuk mund të bësh sikur se ekziston, as nuk mund të përqafosh çdo kaos tjetër apo të krijosh e të fabrikosh kauza vetëm e vetëm për të mos bërë detyrën. Gjendja është e rëndë dhe unë i kërkoj edhe sot të ngrihet në nivelin e detyrës që mban dhe në nivelin e seriozitetit të kësaj krize e cila ka marrë dimensione jashtë kontrollit. E ka humbur kontrollin qeveria ndaj pandemisë. Ekonomia ka në krizë. Dhe kontrolli ndaj pandemisë e ka humbur. Jemi në një gjendje të rënies së lirë. Dhe ajo që po i kërkoj është urgjentisht të lërë çdo gjë tjetër. Të shkulet nga Instagrami e nga Facebooku, të shkulet nga ekranet, të ndalë shpenzimet të tilla edhe para 3 ditësh 800 milion lekë dhe të bëj atë që i kërkon ligji, atë që i kërkon detyra. Këtë po e bëj si detyrë dhe këtë ju jap fjalën. Sigur as gjë tjetër për sakrificën tuaj si gazetar gjatë gjithë këtyre 8 muajve të vështirë të Covidit, që unë do të vazhdoj ta bëj ditë për ditë. Sikundër ju kërkoj të vazhdoni të bëni punën tuaj. E di që keni shumë më të vështirë se kolegët tuaj në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut, apo në vende tjera europiane as nuk diskutohet. Por edhe ja keni dalë, sepse ju keni bërë të mundur përmes kurajës tuaj profesionale ta thyeni censurën. Dhe për shkak të kësaj e vërteta prap se prap ka dalë në pah dhe shqiptarët e kuptojnë që këto shifra shumë të rënda të pandemisë që po dalin ditë për ditë në fakt janë vetëm maja e icebergut, situata shumë e rëndë. Dhe e treta dhe e fundit që dua të them, duke nisur nga ju, lutem për shëndetin tuaj dhe ju kërkoj të keni kujdes për shëndetin tuaj. Lutem dhe për gjithë qytetarët e vendit kenë kujdes maksimal në këtë situatë jashtëzakonisht të rëndë. Do ta kërkoja këtë edhe sikur qeveria të ishte duke e bërë punën e saj, e kërkoj dy fish tani që qeveria nuk po e bën punën e saj dhe që na ka lënë në mëshirë të fatit, të marrin masat maksimale për të ruajtur. Kenë vëmendje dhe kujdes maksimal për të ruajtur. Ju e keni parë, unë nuk e ndaj maskën. E bëj sepse besoj vërtet se kështu ju mbroj ju, e bëj edhe për t'i dhënë një sinjal çdo shqiptari që kjo nuk është lojë. Ky është një kërcënim serioz që po kushton jetë njerëzish. Dhe po të kishim një qeveri të përgjeshme që do ta bënte punën, prap do ju thoja kujdes maksimal. Tani që e dim gjithë që nuk kemi një qeveri të përgjeshme që po kujdeset për njerëzit, ju a kërkoj dy fish këtë. Dhe e fundit i kërkoj edhe një herë sot që kam kërkuar 6 javë të marrë urgjentisht masat për mbrojtur jetën dhe shëndetin e njerëzve. Të ngrihet në nivelin e detyrës të paktën tani që bëhet fjalë për jetën dhe shëndetin e njerëzve, se nuk ka gjë më të rëndësishme, nuk ka gjë më të çmuar. Gjithçka tjetër shkon e vjen. Jeta dhe shëndeti i njerëzve është gjëja më e çmuar dhe është detyra e parë e një qeverie, është arsyeja e ekzistencës së qeverisë të mbrojë jetën dhe shëndetin e njerëzve. Patjetër. Më falni që u zgjata, se në fakt unë isha më shumë këtu për t'ju dëgjuar dhe për të bërë të mundur që përmes gojës tuaj dhe rrëfimit tuaj të bëni rolin tuaj edhe nga kjo mbledhje, nga ky takim, për të sensibilizuar sa më shumë për këtë situatë. Dhe t'ju shpreh mirënjohjen time. Po më parësisht që çka çfarë shprehën kolegët që janë në realitet, kemi përjetuar gjatë gjithë këtyre muajve, duhet të thënë që kemi parë edhe një frikë të qytetarëve, të cilët ngurojnë të shkojnë të marrin shërbim në ambientet e tjera në QSUT apo edhe qendra shëndetësore pasi i druan ndoshta një infektimi të mundshëm me Covid. Ne kemi parë që gjatë muajve të parë pandemisë që QSUT-ja u kthen një vatër të infeksionit pasi patëm numër të lartë cilë mes mjekësh edhe pacientë të cilët u infektuan, por duke marrë parasysh që kjo ka kaluar këtë periudhë për jemi në situatën e shifrave të larta. Nëse më lejoni një pyetje, nëse ju do të ishit kryeministë në këtë situatë të pandemisë në Shqipëri, a do ta ktheni vendin në një mbyllje të dytë pa në karantinë, pasi shumë qytetarë në ditët e fundit presin, dalin lajme, mund të ketë mbyllje, nuk ka mbyllje, janë gjithkohës në ankth për të marrë një përgjigje. Si do të veproni ti në një situatë tillë? E para punës do të shtoja urgjentisht testimet. Unë i kërkoj 2500 ka 6 javë Edi Ramës, po vetë do të kisha bërë 5000 testime në ditë. Do kisha urdhruar, të ishin blerë në kohë dhe të ishin administruar pajisjet për 5000 testime në ditë.
sepse në çdo vend ku janë bërë mjaftueshëm testime, zinxhiri infeksionit është ndërprer ose është ngadalësuar. Ju dha shembullin e fundit. Pacienti vdiq, gruaja dhe vajza janë në shtëpi me të gjitha simptomat e Covidit dhe sfin t'ju marrin tamponin. Ndërkohë ata mund të kenë kontakte me dikë që i vjen për ngushëllim apo mund dalin të infektojnë ku e di unë, një që takojnë tek dyqani bukës apo vet shitsin e bukës apo të ushqimeve. Pra, e para dhe kryesorja, vendimi i parë që do kisha marrë prekosh, jo sot, po dhe sot, në këtë moment, do të ishte rritja dramatike e numrit të testimeve. Të paktën 5000 do të bëja unë. I kërkoj të paktën 2500 aty. E dyta që do të bëja, urgjentisht do të fusja në këtë betejë të gjithë kapacitetet shëndetësore, duke filluar me mjekët e familjes dhe spitalet rajonale. Siç e tha dhe Erioni, se tani as unë jam ekspert, Erion nuk e di ke mbaruar për shëndetësi. Për? Jo, kam vite që merrem për shëndetësi. Po, po, po gazetari, po. As unë as ti nuk jemi ekspert. Po ekspertët na tregojnë qartë se me pak përpjekje dhe pak financim, ne do të mundsonim që në spitalet rajonale të prisnin dhe të trajtonin të sëmurët me Covid pa i sjell në të gjithë në Tiranë, pa i përplasur të gjithë në Tiranë. Dhe do bëja të njëjtën gjë për mjekët e familjes, duke i pajisur dhe ata me protokollet bashkohore të trajtimit të personave të smurë me Covid. Sigurisht, këto protokolle do të fillonin pasi të merrte diagnozën, po diagnozën nuk do ta merrte pas 2 javësh apo pas 3 javësh. Prandaj duhen testimet janë hapi i parë. Vendimi tjetër që do kisha marrë, dhe nuk do ta kisha lënë një premtim tjetër të pambajtur siç e ka lënë kryeministri aktual, do të ishte urgjentisht bonusi për mjekët dhe infermierët. Nuk ka gjë më të rëndësishme se puna që po bëjnë ata. Nuk asnjë shpenzim tjetër publik nuk ia vlen para shpenzimeve që mbrojnë shëndetin dhe jetën e njerëzve, prandaj do të ishin parat më të mirë shpenzuara që t'i jepnim çdo mjeku, jo vetëm atyre që punojnë te Covidi, por çdo mjeku të cilët i fusin këtë betejë 1000 euro dhe çdo infermieri 500 euro, duke përfshirë edhe ata që kujdesen për çmurt e tjerë, që mos na ndodh ajo që ne e pam për shkak të Fox News-it, m'falemin tutje. Jonës, për shkak të Jonës e pam me Lutfi Çakirin e ndjer, dhe që jam i sigurt ndodh ditë për ditë, të paktën të ulnim rrezikun e tyre. Këto janë vendime që do t'i kisha marrë më një herë dhe jam i sigurt edhe në këtë situatë ku ndodhemi sot, që është shumë tragjike, nëse këto vendime merren, ka një shans që situata të fillojë të vihet nën kontroll. Kur i merr këto vendime, ke pastaj më të lehtë të gjykosh, duhet shkojmë drejt mbylljes? A duhet shkojmë drejt një mbyllje të pjesshme? Apo mund të administrojmë situatën kështu siç është. Këto janë vendime që ti i merr në momentin që ke informacionin se si po ecën. Por në qoftë se ti nuk merr asnjë mas, ke testimet më të ulta në Europë, i ke spitalet drejt kolapsit, ke mjek dhe infermierë që infektohen ditë për ditë, ke numrin e të infektuarve jashtë kontrollit, i ke ambulancat plotë për plot, e njerëzit dergjin ambulanca në korridore dhe në trotuare, sepse spitalet janë përtej kapaciteteve, atëherë e ke absolutisht pamundur të vlerësosh gjendjen. Atëherë ti pothuajse me qëllim po e lën, siç e tha edhe Erioni, po faktikisht po bën një infektim masiv popullsisë. E bën me qëllim dhe nuk do ta shpallësh, apo e bën pa qëllim, pak vlerë ka. Prandaj po e them edhe një herë, që të merren vendimet e duhura sa i përket mbylljes të pjesshme apo mos mbylljes, apo mbylljes totale, rreth parë duhen bërë hapat. Qoftë ti s'merr asnjë hap, ti faktikisht e ke çuar situatën kolaps. Mbyllje apo jo mbyllje? A u mbyll Shqipëria 2 muaj? A u bë gjithë ajo sakrificë ekonomike, njerëzore dhe ja ku jemi sot? Në atë kohë, numri i infeksioneve, dhe kemi arritur zyrtarisht, sipas raportimeve 500, në atë kohë numri i infeksioneve ditore nuk ishte as 1/10 e këtyre. Apo jo? Sa? Po. Për një, do më thënë, sot ke arritur në 500, dje ke arritur në 500. Atëherë kaluam në karantinë totale me gjithë sakrificën që bën njerëzit. Po sot, e kujt është përgjegjësia që kemi ardhur në këtë pikë? E le të thuash vala 2 dihej. Vala 2 ishte paralajmëruar. Prandaj kërkova që më korrik vaksinimin e popullsisë për gripin sezonal. Kërkova rritjen e testimeve. Kërkova rimbursimin e paketës Covidit. Kërkova përgatitjen e spitaleve të tjera. Po të ishim bërë gjitha këto, nuk do të kishim ardhur në këtë situatë. Kaq e thjeshtë. Ky nuk është një vendim që duhet ta marr unë. Sepse vendimet që do të merrja unë sot, nëse do kisha autoritet përveç fjalës, sot kam autoritetin e fjalës, janë ato që të thash. Menjëherë do kalojam 5000 testime, do fusja në lojë të gjithë mjekët e familjes, spitalet rajonale, do rimbursoja urgjentisht paketën Covid,
do të filloja urgjentisht vaksinimin masiv popullsisë për gripin sezonal dhe do të shikoja efektet e kësaj. Nëse efektet e kësaj do të zbusnin situatën ku jemi, pastaj do të bënim vlerësimin, ka nevojë për mbyllje, ka nevojë për mbyllje të pjesshme apo jo. Kjo është rrata punës. Jo ta lësh të shpërthej kudo dhe pastaj thosh s'kam çfarë të bëj tani do ta mbyll. Kjo është papërgjegjshmëri. Kjo është papërgjegjshmëri ekstreme. Prandaj them që e ka humbur kontrollin mbi pandeminë. Prandaj po them që papërgjegjshmëria e kryeministit sot po kushton jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Qindra me mira, mjek dhe specialist që edhe ata të rinj që kanë dalë, kanë preferuar që të mësojnë gjuhën gjermane dhe të ikin jashtë shtetit dhe duke qenë të pakënaqur nga sistemi, nga rrogat, nga të gjitha këto, kanë u bën emigrant të Gjermanisë dhe ndërkohë ne jemi në situatën ku në spitalet rajonale nuk kemi mjek, në spitalet e Tiranës janë ata pak mjek që janë dhe është e vështirë dhe në kulmin e pandemisë mjekët u përpoqën që të dilnin në një protestë pa kohë më parë, dhe aktualisht jemi në gjendjen që kemi shumë pak mjek, shumë të infektuar, dhe të shpresojmë që situata të marrë një zgjidhje. Situata nuk do zgjidhet vetvetiu. Nuk është detyra ime t'i ushqesh shqiptarët me shpresa të kota, prandaj edhe njëherë dua të përsëris thirrjen që në radhë parë secili të marrë masat mbroj veten, mbroj fëmijët, mbroj prindit, mbroj familjen e vet. Edhe ju që jeni gjithkohon kryet detyrës afër ambienteve të mbushur me të smur, në veçanti për ju, me që ju kam sot tu, dhe çdo qytetar e çdo qytetare që na ndjek. E dyta, me gjithë to masa që mund të marrin qytetarët, që janë në pamundësi ekonomike ekstreme, ishin para pandemisë, imagjinoni si janë tani, me këtë keqmenaxhim total që është bërë, se ajo karantina që u imponua ishte sakrificë e madhe për njerëzit, po dha zero rezultat, sepse u mora ajo sakrificë dhe u hodhë për tokë. E dyta është që qeveria të bëjë detyrën e vetë. Kryeministri të bëjë të paktën tani të ngrihet në nivelin e detyrës që ka për aq sa e ka. Me seriozitetin e situatës dhe të ndalë të shkullet nga rrjetet sociale e të ndalë sulmet politike dhe lojrat politike për t'i ikur përgjegjësisë që ka. Po bën çdo gjë përveç se detyrën që ka. Po bën çdo gjë mbi tokë përveç se detyrën që ka. Dhe unë po ja them si lider i opozitës me përgjegjësitë e liderit të opozitës, lër gjithçka mbi tokë dhe bëj të paktën këto muaj detyrën që ke, sepse po kushton jetë dhe shëndet të njerëzve tanë, shqiptarëve, kjo që po bën. Nuk ka rrugë tjetër. Kujdes maksimal nga njerëzit. Dy herë më shumë kujdes, tani që këti kryeministri ka dalë situata për e duash, dhe presion maksimal nga unë, nga ju duke thënë të vërtetën tuaj, nga mjekët kurajos dhe nga qytetarët, sepse në fund fundit duke i kërkojmë, ti investoj në shëndetësi dhe tek njerëzit në nevoj parat e ti, por parat e taksave të shqiptarve. Parat ju a ka marë shqiptarve, dhe në vend që ti investoj në shëndetësi, në vend që ti a japë njerëzve në nevoj, vazhdon i qonë të një grusht klientës të ti. Kjo është thirrja që kam sot. Kemi një mungesë të theksuar të transparencës sa i takon në Ministrisë së Shëndetësisë, pasi unë vetë personalisht kam qenë ajo që i kam kërkuar një shifër se sa mjek, infermier dhe bluza të bardha janë infektuar për shkak të COVID-19 që prej fillimit të pandemisë dhe deri më tani dhe sa persona kanë humbur jetën në radhët e bluzave të bardha dhe Ministria e Shëndetësisë nuk ka kthyer një përgjigje sa i takon kësaj problemi. Ndërkohë kemi dhe probleme sa i takon dhe informacionet siç e than edhe kolegët. Nuk thënë asnjë lloj përgjigje, fare. Absolutisht. As nuk ju thonë morëm mesazhin faleminderit, asgjë fare. Absolutisht, emaili ka qenë. Dhe kjo është një nga arsyet pse ka ndërprerë edhe kontaktin me ju. Dhe tjetër problem është fakti që i numrave të personave që raportohen se kanë humbur jetën dhe betejën përballë COVID-19 kanë qenë vetë familjarët të ndjerëve që më kanë thënë që personat i afërmi im nuk është raportuar si
që e ka humbur jetën për shkak të Covid dhe ky person ka dalë pas 3 ditësh në buletin. Vërtet është. Ju përmenda raste që i di personalisht. Dikur ishin përjafshme, tani po bëhen të përditshme. Unë ju falenderoj për kohën që ndatë. Ju kërkoj djesë që ju tërhoqa këto minuta nga misioni juaj, keni gjithë mirënjohjen time personale, respektin tim, po besoj edhe në emër qytetarëve që vazhdoni i mbani të informuar. Në kushte shumë të vështira keni shmangur histerinë dhe emocionalitetin që e di që ju godet sa herë që përballeni me dhimbjen dhe keni bërë raportime më profesionale dhe më etike. Ju jam shumë mirënjohës në çdo moment informacioni dhe transparenca janë shumë të rëndësishme për një shoqëri në veçantë në momente krize e në veçantë në kriza shëndetësore që prekin këdo. Keni dhe do të keni respektin mirënjohjen, solidaritetin dhe mbështetjen time totale sot si lider i opozitës dhe ju garantoj edhe nesër si kryeminist. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Dhe kujdes vetëm.